ورحمة الله وبركاته پاس هم شیره ده بگتیت الله تشوفشن میون të ndëruar vëllezër dhe motra, jemi në fund të vitit. Në këto ditë të cilat po shoqërohen me një atmosferë festive. Njerëzit nga ignorancë, nga mosdia, janë duke festuar edhe atë që në fenë tonë, në fenë islame, është ndaluar. Festimi i lindjes së Krishtit, ashtu si që quen ata, ose si që ne e njohim festimi i ditëlindjes së Isait alayhi salam është një gjë e cila nuk ka bazë në fenë Allahut të bareke wa ta'ala. Isai alayhi salam është njeri, është i dërguar për i dërguarve të Allahut subhanahu wa ta'ala, cilin Allahu e zgjodhi për të kumtuar fjalën e tij. Por për shkak se lindja e tij manifestoi një nga mrekullitë e Allahut të bareke wa ta'ala, pra lindjen e tij pa baba, atëherë fatkeqësisht Isai alayhi salam është glorifikuar, është shëntruar e madje edhe adhurohet nga të krishterët. Ne do të mundohem me lejnë Allahu te bareke ve teala që në pak fjalë të shpjegojmë se kush ishte në të vërtet Isai alayhi salam dhe se lindja e tij kësaj pa njërin prind, pra pa baban, paraqet apo jo argument që ai të adhurohet. Sigurisht se ne që jemi besimtar kuptojmë se lindja e Isait alayhi salam nuk është gjë tjetër vetëm se një nga ato imazhet e shfaqjes së madhështisë dhe fuqisë së madhe të krijuesit fuqiplot. Allahu te bareke ve teala deri në kohën e Isait alayhi salam kishte krijuar krijesa në forma të ndryshme, njerëzit kishin ardhur në forma të ndryshme. Ademi alayhis salam e krijoi nga dheu, pra nuk kishte as faktori mashkull as ai femër. Pastaj e krijoi Havan nga faktori mashkull, pra mungonte faktori femër. Ndërsa për të manifestuar fuqinë e tij Allahu subhanahu wa taala deshi që të krijoi një njeri. Mirë po kësaj radhe pa faktorin mashkull. Pra, përderi sa Allahu të bareke wa ta'alem e krijoi Ademin alayhi salam në këtë formë, pasaj e krijoi edhe Havan në këtë formë, pra krijoi pa pranin e faktorit femër, atër Allahu të bareke wa ta'alem për të demonstruar fëqin e ti, e krijoi Isan alayhi salam pa faktorin mashkull. Por krijimi i Isait alayhi salam në Islam nuk paraqet një çështje e cila do ta ngrisë atë deri në këtë shkallë të glorifikimit. Allahu te bareke ve teala në Kur'an na tregon se krijimi i tij nuk është ndryshe nga krijimi i Ademit alayhi salam, madje krijimi i Ademit alayhi salam është edhe më kompleks. Thot Allahu inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turab. Me të vërtet shembulli i Isait alayhi salam tek Allahu është sikur se shembulli i Ademit, cilin Allahu e krijoi nga dheu. Ajo që ne në këtë ajet kuranor e marrim si mësim është se Allahu te bareke ve teala Ademin alayhi salam e krijoi nga dheu, e krijoi nga mungesa e dy prindërve, pra nga mungesa e mashkullit dhe nga mungesa e femrës, dhe se kjo nuk paraqiti dhe nuk paraqet bazë që ai të adhurohet. Pastaj vetë Isai alayhi salam gjatë jetës së tij ka mohuar vazhdimisht që ky element të jetë si shkas që ai të merret për Zot. Isai alayhi salam ka pohuar gjatë gjithë jetës së tij se ai është vetëm një i dërguar i Allahut te bareke ve teala, është njeri si të gjithë njerëzit, vetëm se Allahu e ka dalluar atë. Vetë Isai alayhi salam ka thënë se është rob dhe i dërguar i Allahut. Ai ka mohuar madje në ditën e Kiametit kur Allahu do ta merr në pyetje anta qulta lin nas ittakhidhuni wa ummi ilahin min dunillah. Atë o Isa ju ka thënë njerëzve që ty dhe nënën tënde Marijemën alayhi salam t'ju marrin për Zotën. Isa alayhi salam do të mohon në mënyrë kategorike se nuk kam thënë me përjashtim të asaj që ti më ke urdhëruar të them. Pra ai ka kumtuar, ka thirrë që
الله تبارك وتعالى تأذروهت dhe askush tjetër krahas ti. Fatkeqësisht edhe largimi i sajt nga kjo botë është marrë si një shkas që disa i tharët e fesë së krishterë e kanë marrë si shkas për ta adhuruar atëm. Ne muslimanët besojmë se Isai alayhi salam është njeri si të gjithë njerëzit, vetëm se Allahu te bareke ve teala e ngriti atë në qiell. Wa ma qataluhu wa ma salabuhum walakin shubbiha lahum. Ata as nuk e mbytën dhe as nuk e gozhduan, por atyre ju duk se bën një gjë të tillë. Isai alayhi salam është ngritur në qiell dhe me lejen e Allahut, ashtu siç na ka treguar Muhamedi alayhi salatu wassalam, do të zbres në kohën e fundit për gjykuar me fenë e Allahut, për gjykuar me ligjin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Kësaj të nderuar vëllezër dhe motra, festimi i vitit të ri, që në esencë paraqet një lloj glorifikimi për Isai alayhi salam, është mëkat, është gjë e ndaluar në fenë e Allahut. Nuk e lejohet një muslimani ta festojë atë, për arsye se e para ne besojmë se lindja e Isai alayhi salam nuk ka ndodhur në dimër. Allahu te bareke ve teala kur përshkruan Marijemën, nënën e Isait alayhis salam, e cila po bëhi gati ta lindte foshnjën e saj, Isa alayhis salam, e përshkruan në një stin që nuk ka të bëjë as pak me dimrin. Allahu na tregon se në atë moment e kishte thënë Marijemës alayhis salam, "Wa khudhi ilayki bi jidh'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiyya." Dhe merr dhe shkunde trungun e palmës, nga se do të bin hurmat të fresta. Dhe hurmat të fresta nuk ka mësi që të jenë në dimer. Pra, Isai a.s. nuk ka lindur në dimer. Por se ashtu, si tash më keni parë dhe keni ledzuar, se edhe të krishterët, papa, ka mohuar që Isai a.s. të ketë lindur në dimer. Shkaku se përse e kanë shtyrë këtë fest në këtë kohë, është për shkak të mishërimit të fesë së krishterë me elemente pagane. Festat e fundvitit kanë elemente pagane, janë me shpirt dhe me thel pagan, ato shënojnë, ashtu si që besojnë paganët, shënojnë fillimin e jetës së Zotit. Andaj ne që i besojmë Allahut të barëkë vë tala, ne që shquhemi për monoteizëm, e kemi të ndaluar të festojmë festat të tila për arsye se ato janë ofendim për Zotin. Mos e festoni vitin e ri.